قل إن خير الأنبياء محمد وأجل من يمشي على الكثبان. Ne në javën që kaloi kemi filluar të fol për kapitullin i cili flet për rregullat dhe etikat që kanë të bëjnë me smundjen, me njerëzit e smuar, cilat rregulla dhe etika duhet të kemi parasysh gjatë smundjes. I kemi përmendur disa hadithe javën që kaloi se Allahu te baraka wa taala kur i sprovon robrit e tij me smundje, Allahu xhalla uala nëse ai i cili sprovohet dhe goditet me smundje është besimtar, tregohet durimtar dhe shpreson dhe llogarit shpërblimin e Allahut, atëherë smundja ose do ta pastron ato prej gjinave ose do t'ja ngrit gradat e tij në ahiret. Kështu na mëson Islami jon përballë smundjes. Po vazhdojmë me kapitujt e radhës që flasin për rregullat dhe etikët që kanë të bëjnë me smundjen. Kapitulli i radhës 227, bab el iadatu jawfu leili. Imam Bukhariu e ka titullu këtë kapitull, thot vizita e të smuarit natën. A lejohet ose a është e preferume me vizitu një të smur natën? Këtu Imam Bukhariu i sill disa hadithe që nuk kanë të bëjnë drejt për drejt me këtë titull. Mirë po, njeriu duhet para se me i përmend hadithet ta japi përgjigjen. A lejohet njeriu më shku me i vizitu një të smur natën? Sigurisht se nga aspekti fetar nuk ka ndonjë ndalesë, mirë po gjithmonë kur vendos me shku me vizitu një të smut, është mirë me gjetë kohën e duhur, momentin e përshtatshëm, edhe për të smutin, po edhe për antarët e familjes që kujdesen për të smutin, për arsye që me arrit qëllimin dhe me qenë vizita jote sa më efektive dhe mos me humbat efektin dhe qëllimin që e përmban në vetë vizita. Këtu Imam Bukhariu e sjell hadithin e Aishës radhiyallahu anha, e cila thotë Pejgamberi alayhiselam ka thënë: "Idha shtaka al-mu'minu akhlasahu Allah kama yakhlisu al-kira khabath al-hadid." Fat besimtari kur të smuhet, fat Allahu dhul jalal e pastron prej gjunave sikur zjari që ja hek ndryshkun hekurit. Domthon kur hekuri skuqet në zjarr, del ajo forma natyrale dhe originale e hekurit, dhe krejt ajo e cila nuk është originale, zjari ja hek hekurit. Ashtu dhe smundja, nëse besimtari tregohet durimtar dhe shpreson në shpërblimin e Allahut, atëherë smundja e pastron insha Allahu taala prej gjunoheve besimtarin. Hadithin e dytë Imam Bukhariu e transmeton hadithin e Aishës, vajza e Sa'd ibn Waqqasit, e cila të regonë, thot, ishte kejtu bi Mekka shëkua shedide, ka qeni plagosum Saadi dhe ka vujt prej smundjes dhe ka ardhë pejgamberi me e bo zjarat, me e vizitu Saadin, dhe kur ka ardhë me e vizitu pejgamberi Saadin, kuj ka qeni smut, i shtrir në shtratin e smundjes, i ka thonë Saadi pejgamberit: "Ja Rasul Allah, inni atruku malen, wa inni lam atruk illa ibnatan wahida, e fa usi bi thuluthej mali, wa atruku thulutha." I tha: "Ja Rasul Allah, unë e kam vetë qëtë qik, Allahu ma ka falë vetëm këtë vajz, kam shumë pasuri, ati lot 2/3 e pasuris për Allahun dhe për fejnë islame, e 1/3 e pasuris tja lo vajzës, 2 hise tja lo për fejnë, 1 hise vajzës." Pejgamberi a.s. i tha: "Jo, shumë, do të me ilon vajzës ma shumë." Saadi i tha: "A talo gjysën e pasunis për Allah e gjysën vajzës?" Pejgamberi tha: "Jo, shumë." Atëherë pejgamberi i tha Saadit: "Fa usi bi thuluthi wa at..." Jo, i tha Saadi: "Atëherë, atë jalo vajzës 2/3 e përfene Allah të talo 1/3, 2 hisë vajzës, 1 hisë përfene."
Pejgamberi alayhis salam tash i tha, e thuluthu wa thuluthu kathir. Tha, ki të drejt mi alon, ki të drejt një të tretën e pasuris me alon për fe, po edhe kjo është shumë. Dhe në thët, islami nuk lejon dhe nuk preferon që dikush që është pranari pasuris, pjesën më të madhe pasuris me alon për fe, e familjes me alon një hise. Që qënin qëfar feje e drejt është islami? Islami kërkon që trashëgimtari pas arzëve të ti t'ju lenë sa ma shumë pasuri, për arsysit lojnë t'i lenaj t'jetojnë mirë. Për ato pejgamberi ulemaja kër kanë marë këtë hadith dhe kër kanë folë për trashëgimin dhe testamentin, pejgamberi tha e thulusu vë thulusu këthir, një e treta lejohet me lonë për fe, po dhe kjo shumë do të më pak, se ma miro me lonë pas arsit sa ma shumë të pasu, se nuk i dijet dunjas. Munden me përjetu kriza dhe varfri. Pastaj, qka bëri pejgamberi? Thumma wada'a yadahu ala jabhati, thot Sadi, pejgamberi tha dorën e ti e vendosi mbi ballin tim, e ka vendos pejgamberi dorën e ti mbi ballin e Sadit, thumma masaha wajhi wa batni, thot pastaj ma ka fërku ftyrën edhe barkun, ky ka qenë smut, pejgamberi ka ardh me bo ziaret, thumma kale, duke ja fërku ftyrën dhe barkun, pejgamberi bëri dua dhe tha Allahumma shfi Sa'da wa atim lahu al-hijra, o Zot, shëroje Sa'din dhe kompletoja hijretin. Se Sa'di kishte frigën se mos po i humb shpërblimi i hijretit, se ka pas pej sahabave kur jo nis me bo hijret nuk kanë mujt me qu hijretin deri në fund dhe në rrug kanë vdek. Fëma ziltu e gjidu bërde jedihi ala kebidi fi ma ju khali i leje hatë të saa. Që shka thotë Sadi, këtu ka një mërkullini më gjize. Thotë halon trupin tem, jom duke ndi freskin e dorës pejgamberit deri në këto momente. Dhe mëdonë, kër ja ka prek pejgamberi ftyrën dhe barkin, thotë ka kalu ku me ditë sa ko, thotë jom duke ndi freskin e dorës pejgamberit. Se dora pejgamberit ka qenë e bereqetshme, e bekume, ka qenë Rasulullah. Këtë du me bo një vrejtje, kjo është e veçantë vetëm për pejgamberin. Se del në i shejtan e në i shethot unë e i preki gratë me dorë. Se i shnosh i gratë. Durët e mija jonë me bereqet. Ha? Jonë do thot unë, a po shkojmë po në gjeshëm. Po i bëjke mirë. Kjo është e veçantë vetëm për kënë? Vetëm për pejgamberin. Për asë kënë tjetër. Do në thotë, këtu e shohim nga kë hadith, kuptojmë dhe në shohim se si pejgamberi a.s. ka qeni kujdeshëm në vizitat e ti që i ka bot smurve dhe një kësisht është lut dhe ka bot dua për ta, dhe kemi transmitime tjera kur pejgamberi a.s. ju ka ledzu dhe Kur'an të smutve dhe kur ju ka ledzu Kur'an edhe ju ka fry. Dhe më thonë, nëse një njeri është smut, është i shtrim, ti lejot me ledzu diqka pe i Kur'anit, qka donë, dhe pastaj me e fry trupin e ti. Ose, si kur thot Aisha radiallanu, i ka fry durët e ti pejgamberi, pastaj me ato durë, e ka prek trupin e të smutit. Si kur thot Aisha radiallahu anha, thot pejgamberi kur smuhej, i ledzon të në duart e ti, kul e udhu bi rabbi l-felek, edhe kul e udhu bi rabbi n-nas, pastaj, e fërkon të trupin e ti. Thot Aisha, kur u lërë pejgamberi shumë, që smuj ke mo, i merë ke durët e mija, e i ka fry durët e Aishës, e me durët Aishës e ka prik trupin e ti. Dënë tëtë është sënet, dhe lejohet, kur shkon me vizitu një të smut, me i ledzu Kur'an, edhe me i fry, pastaj. Po nëse lejohet me prek, se ti nuk mundesh me prek gru në huj, po nëse e ke nan, e ke motër, e ke vajz, e ke hal, e ke teze, bën me prek trupin e saj, balin e saj, dorën e saj, komën e saj, nëse po e zoj me ka të smut, me qëllim të bereqetit të Kur'anit, insha Allahu ta'ala, nga se kështu ka vepru, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Kapitulli i radhës, thot Imam Bukhariu, bab, yuktabu lil maridi ma kana ya'malu wa huwa sahih. Thot njeriu kur smuret, e merr shpërblimin për krejt veprat që i ka bëu kur ka qenë i shnosh.
Dhe në thot, nëse një njeri, kur ka qenë shnosh, ka bo punë të mira, ka bo i badet, po kur smuët nuk mundet me i bo ato i badete, Allahu ja jep shpërblimin edhe pse nuk i bon ato i badete. Dhe gjojni, hadithin e parë të sinën të nësëmëton, Abdullah ibn Amr, ibn al-Asi, radiallahu anhuma, thot pejgamberi al-Islam, ma min ahadin, yamrudu, illa kutiba lehu mithlu ma kana ya'malu wa huwa sahih. Thot çdo njeri i cili smuët, Allahu ja regjistron shpërblimin e aty në veprave që i ka bo kur kun shnosh. Thot Ebu Musa radiallahu anhu një hadith tjetër, idha marid el abdu au safara kutiba lehu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Robi kur smuhet ose kur është në udhtim i shkruan shpërblimet dhe sevapet e veprave që i ka bo kur ka qenë vendas apo kur ka qenë shnosh. Që ka thot hadithi tret Aisha radiallahu anha, thot pejgamberi alayhis salam, ma min imrin takunu lehu salatun bil lejli fe jaglubuhu alejha naumu illa kataba Allahu lehu ajra salatihi wa kana naumuhu alejhi sadaka. Hadithi sahih. Thot nëse një njeri ka fal namazin e natës regullisht, edhe një nat e mun gjumi, si del gjumi për me fal namazin e natës, edhe pse ka flajt, për atë nat Allahu ja jep shpërblimin sikur me e pas fal namazin. Edhe gjumi i ti që e ka bo i regjistrohet sadaka të Allahu dhul gjelal. Hadithi i radhës, thot Abdullah ibn Amr ibn al-Asi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot robi nëse ka qenë duke bo punë të mira, sa ka qenë shnosh, pastaj smuhet, kur smuhet meleki i cili është i urdhruar mu për kujdes dhe mi mbikëqyr veprat e ti, thot shkruja një veprat e mira deri sa të dek. Hajde t'i japi disa shembuj për me i kuptu këto 4-5 hadithe që i kuptu. Një njeri 60 vjet e ka thonë namazin në gjami me gjemat, o plak e ka rokë smundja, ati nuk i mungon se vapi i namazit me gjemat në gjami nëse rënon i smutë edhe 100 vjet. A i zdel kur në gjami e merë se vapin si kur me dalë në gjami. Pse? Se kë njeri me pakon shnosh, ku e kishë falë namazin? Në gjami. Apo shë një sarën si të madhe ka vazhdimësia në veprat e mira? Apo shë një vlazën që farfeje kemi? Apo shë një vlazën bujarin e Allahot sa pagun Allahu dhul gjelal? Një njeri kanë gjinu gjithmon 70 Ramazana, o plak e ka kapë smundja, ky e merë shpërblimin e Ramazanit edhe pse nuk gjinon. Pse nuk po gjinon ky? Sa o plak edhe o smut, kur kon shnosh kanë gjinu. Apo është një vlazën që farë se vapi madhë, për ato le t'i bojmë ibadet Allahu të barak o atala sa e mi shnosh, sa e mi tri. Edhe atëherë kur na humë shëndeti, edhe atëherë kur na merë Allahu shëndetin, nëse ne kemi bo vazhdim në shtë pun të mira, shpërblimi nuk ka më na humë të Allahu të barak o atala. E një të ndodhe dhe musafirin. Pejgamberi alayhis salam thot robi kur është udhëtar e shkurton namazin. Namazet sunete a falen? Nuk falen. Namazi farz i drekës, i kindis dhe i jacis shkurtohet prej 4 recateve, 2 recate. Mirë po ti shpërblimin e merr të plot. Vetëm sa ti si fal kur sunetet të mpej ose sabahin e fal, sunetin e sabahit e fal, dhe drekës ti kindiset takshëm të jacis kur. Njerën 15 ditë e falë njerën sunetin, ti s'kish problem. Ti s'kish problem. Shpërblimi për kënë vlen, për atë njeri i cili kur ka qenë shëndosh, gjdo herë e ka bo, punën e mirë, po në munges të shëndetit, nga smundja, Allahu dhul gjelal, nuk e lën këtë njeri, pa shpërblim. E tash kini me e dëgju një hadith interesant, që se kini dëgju kur ma heret shumica për juve. Transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu, ka arë një ditë të pejgamberi a.s. temperatura. A di njeri kur ka temperatur? Zjarmi, jangi.
Temperatura nuk është një objekt që vjen, nuk ecë, temperatura është diçka që nuk i takon botës materiale, na nuk mundemi me e prek, edhe me e po, po çka e përjetojmë. Mirë po, kjo ka ndodhë me pejgamberin alesam, se pejgamberin alesam e konë Rasulullah. O arë temperaturat e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe i ka thonë, qënë ku dushti, ku i ka thonë pejgamberin kime shku, te filon shpia, te filon mahala, krej, i ka kopë temperatura. Pejgamberi ka qu temperaturën të njerëzit që i ka dasë mas shumë ti, ata kanë qenë ensartë. Kush jonë ensartë, kush e din? Medinasit. Sahabët e pejgamberit që i kanë bo konak pejgamberit, kure ka bo i gjiretin pejgamberit dhe musliman, Allahu i ka quit ensarë. E këtat mekës si jënë shku me bo i gjiretin, si ka quit? Muhajgjerë. Dhe keni pa krejt familjet që kanë mbi emnin muhajgjeri në Kosovë, prej ka kanë marrë këto? Prej Kur'anit, se kanë ardhë prej nishit e për kuple se muhajgjer kanë ikë për shkaut, i kanë gjekë shkaut, edhe ata kanë bu hijgjeret? Jënë ardhë me i bojë vëllaut i badet? Të një pëthojnë, qërë islami tradicional? Që gjo është islami tradicional? Jënë ikë për shkaut, se jënë konë musliman, e jënë ardhë me i bojë vëllaut i badet? Hijgjeret kanë bu? A përdo një islamin tradicional? Islamin tradicional gjyshet tona me peqe ju në konë. Kretë gjyshet tona me peqe. Ska gudzov të kush me i në shpit diku i pavariz. A qështu a gjire qëtë? Kanë pas havale. A, ka kërësit huli. Me i hi diku i të në shpit. E nuk ki pas havale. Ska pas havale të prishme. Qëka do ndi na muslimoni na? Që kjo konë islamin tradicional. Qëtë islam bedojmë na? Qëtë islam bedojmë na? Ashin të shpia, bum, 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 as nuk bën zile, jo të dira o borit, jo mërë të dira o borit. A i tinë salon tinë aty, po qka dënë mërë, mërsh mërë, jesh delë. Po të dhëtë, që ish hinë të shpi? Që ish hinë të shpi të muslimanit, po kërku leje? Më një musliman mërë, po në shka nuk jam, na kemi gjeluzi, na kemi regull, gruja, me shamin, shpirin, pashami, pa në burit saj, edhe ti do në hinë shpi, pa e lejnë e burët, ku ke bati? O, unë jam punëtori kekit, po punë ma opse punëtori kekit? Ose jam ju i selësit, kime prit, kime thirë të shpija aty, ka dole me prit, nëse lejot me hapderen, ka me hapderen gruja. Nuk lejot, nështë as lejot me hapderen. Këta, vjen burë jeme dhe vjen gjengjën kek. Ka regula, ka islam. E kër i këna hupë këto regula, në ndodhin që ka në ndodhin, në ndodhin faqe zileqe, në ndodhin poshtërsina, në ndodhin pun të pista. Allah i rahmet boft, Allahu rahmet boft. Pejgamberi ka thonë temperaturës, zjarmisi ka thonë shkot e ensart, fa bëkjet alihim sitet e jamin o lejali hinne, o shkun me halat e ensarve 6 dit e 6 nat, krejt jon kon me temperatur, krejt jon smu. Fështedde dhalik alejhim fë etahum fi diarim. Jo në botë të slim krejt. Krejt i ka shtre për tokë 6 dit e 6 nat. Kur ka zgat ka që shumë temperatura dhe smundja, pejgamberi a.s. Fështedde dhalik alejhi. Jo në artë pejgamberi ka njës muan kuha. Nja Rasulallah bëndu asë marum. Fëgjallën nëbiju jedhullu darën dara wa bejten bejta wa jedhullu lehum bil afje. Ka fillu pejgamberi me hi shpi për shpi, mahal për mahal, edhe në gjithë shpi ku hi, ka bo dua, Allahu mi u këthy shëndetin. Dhe ashtu këndodhë. Falemma rajat tabiat hum raatën minhum, kur kretjën largu, kretjën shnosh, me lene Allahot, ka ardhë një gru, e ka njëk pejgamberin dhe i ka thonë, walledhi ba'theke bil haqqi, pash atë që të ka dërgu me dëvërtetën, ja Rasulallah. Unë jëmë një grupe e nësarve, edhe baba jemë në kompe e nësarve, bënë dua për mu, Allahu me ma largu smundjen. Pejgamberi i tha kësaj grus, nëse dëshiran, unë bëj dua, Allahu me ta largu smundjen, e nëse dëshiran me bosabër, e ke gjennetin. Aja gruja tha, bel asbiru, wala e gjallul gjennet e khatara. Tha po zgili me bosabër, e nuk po du me reziku me hub gjennetin. Dhe vendosi, me e zgjedhë sabrin për me e fitu gjennetin. Në të të këj hadith të regon qka në del për këti hadithi, për këti hadithi në del a imësimi kërësor, është se pejgamberi
Pse e ka dërgu këtë smundje të ensart, se i ka dash mas shumë ti? E, qka ka dal mas kësaj, cili është përfundimi kësaj? Me i pastru prej gjunahave, ensart, se pejgamberi mas shumë ti, i ka dash. Për ato vllai dashur, kur smundesh ndo njëre, kur ki ethe, kur ki temperatur, kur ftofësh, bëm sabër. Edhe shpreson Allahu dhul gjelal, aja do tjetë pastrim për ty, ose do tjetë gradim në gradat tua. Kjo nuk do në tëtë mos me përdori ilaqet. Kjo nuk do në tëtë që ti nuk do shme përdori një qaje, një limone, një paracete, ku e di une. Mirë po, më rëndësi e sabër. Se edhe qafiri smut, po qafirin e pastrën smundja? Jo, pse? Saj nuk din me bë sabër, edhe nuk din me shpresu shpërblimin të Allahu të baraka wa ta'ala. Dëgjoni këtë hadith tjetër të cilin transmeton prapë Abu Huraira. Thot pejgamberi alayhis salam: "Ma min maradin yusibuni ahabbu ilayya min al-humma, li'annaha tadkhulu fi kulli udwin minni wa inna Allah azza wa jalla yu'ti kulli udwin qistahu min al-ajr." Smundjen të cilin më shumë ti e dua është temperatura. Thot se temperatura e prek çdo pjesë edhe çdo gjymtyr trupit tim. Thot dhe kur temperatura e pjesë e prek çdo pjesë trupit, tja psiklet. A ke po, teslim të bën, të rëzën. Thot une e di se Allahu dhul gjelal, për çdo pjesë trupit tim, Allahu ka me mjep shpërblim. A ma shmë rëndësi, kur të smu është këto me kujtu. Edhe me bësabër dhe me shpresu. Babgjysha ton janë konë sabërli, janë konë burra. Qëto smundjet e këshia të kohës ton, këto nuk janë dalve që në kohën ton. Edhe në atë kohë janë konë, pa janë konë burra. Jënë konë imënli, jënë konë sabërli, e kam po sabër. Qëfar spitali më? Nështë ta kejt peja, që ka tundi, qëfar ka tundit ka ambulanta? A im pej s'ka pas doktor? Nështë ta në kejt duka gjeni doktor o konë, edhe a i shka o konë, mule me gjeta doktorin, 5 dit dhe i sa të vjenë doktori. Sabër. Gjyshet tona, krejt kur ka ardhë momenti i lindjes, ku kanë lindë? Spitali Amerikan Turk i pagun kash pare djend të merë e për cilë krejt periudën shtatë zanis lindjen, kështu, ashtu ta shtatë adon ultrazon e kemi me njyra Alhamdulillah që jetojmë kohë moderne, s'po e thonë këto mu talë, Alhamdulillah që Allah në ka mundësu me jetojmë kohë moderne. Mirë po, koha moderne shpesh herë njerëzit i ka gjburnu, i ka bo pa fëqi, i ka bo pa sabër. Qka kjo burë, ma rova, ku, teslim jam, qka, oftov, paka, oftov, mba rova, po subhanallah, me bo Allahu me sprovu këtë njeri, me dëvërtet me smundje të rëndë, qka ka me bo këtë njeri? Për ato ju e dine e kam të rëgu, nëse zgaboj edhe javën që kalaj, ka orë një hojsh të imam Ahmedi në dyshek, smut, në qaset e vdekes, Imam Ahmedi prej smundjeve dhe dhimbjeve të smundjes, por rënkon. I tha i hoxha, imam, a e ke mendimin se me laqet nuk i regjistrojnë këto ofshama dhe rënkime? A nuk i tutësh Allahut që nesër kur del para ti këto ankesa? A i nuk u ankoj ke veçë që ke zoj shkreti? I ndali ofshamat edhe rënkimet imam Ahmedi, mo, subhanallah. Jo pëso gjina, mirë po, qëre, burat që synojnë me marë shpërblimin prej Allahu të barëke wa ta'ala. Për ato vëzër, në në thot, ne duhet të tregohemi durimtar, për të regohet dhe hadithin e fundit se rëtë koha në namazit, dhe për përfundojmë këtë kapitull. Hadithi i fundit është hadithin që transmeton Ata ibn Abi Rabbah, thot më ka thonë Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhuma. Ataja o konë nëzanë si Abdullah ibn Abbasi. Kush e din për juve shpejt përgjigjen për 3 sekunda se s'kemi ko? Cila është specifika e Abdullah ibn Abbasit që asni sahabe tjetër se ka pas? Allah shpërblet. Abdullah ibn Abbasi ka qenë komentu si më i mirë i Kur'anit. Dy herë e ka lexu dhe e ka komentu Kur'anin prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ataja u kon pej nxënësve të Abdullah ibn Abbasit. I ka thonë Abdullah ibn Abbasi Atas, apo ki qef me pa një grup prej grave të gjennetit? Këta në konë Meke.
I ka thonë Talebi Hoxhës, gjithë se si kam dëshirë me pa një grupë e gjennetlinkave. Kush s'kish pas qef me poshtë ashtë një njeri për neve që atë gjennetli. I tha Abdullah ibn Abbasi, apo e shahat gru në zezë? Thot, qajo gruja është gjennetli, pej gravet gjennetit. Thot, o artë të pejgamberi dhe i ka thonë, ja Rasulullah, jam e smut prej smundjes epilepsis, prej zametit. Dhe kur më kap epilepsia, binë tokë edhe deshna. Fedullah e li, bënë doa, Allahum e më shnosh. Pejgamberi a.s. i tha kësaj grusë, nëse ti dëshiron unë bëj dua Allahu të shëndosh, e nëse dëshiron bën sabër e ke gjennetin. A, sprovë rond. Allahu na rujt neve dhe familje tona. Epilepsia është smundje shumë rond. Ka shumë. Epilepsia është një smundje me një familje shumë të gjerë. Ka lojet të ndryshme të epilepsis. Allahu na rujt, është shumë smundje rond. Tash kjo ishë në sprovë se për thire zoni. A me, mi thonë pejgamberit, bën dua, Allahu më shnosh, a me bo sabër e me fitu gjennetin. Tha ja Rasulullah, unë vendosa me bo sabër, po e kom një kërkes. A bën me lutë Allahun që kur të më nxjet smundja, kur kom atak, kur kom sulm, mës të deshna, grua ndershme. Pejgamberi ka bo dua dhe sa herë e ka kap sulmi, kur më nuk o desh. A ma ka pranu me vdek me këtë smundje për me fitu gjennetin. Ibn Hajeri rahimahullah, kur e komenton këtë hadith dhe këtu për e përfundojmë, thot lejohet nëse është nevojshme për identifikim dhe përshkrim, me thonë është bur i madh ose bur i vogël, gru e madh ose gru e vogël, e trash apo e holl, e bardh apo e zez. Mirë po me një kusht, mos me pas qëllim në nçmimi edhe ofendimi edhe diskriminimi. Se më konë që është ndalume, pejgamberi kishmi atë regvretën, tha, shiqeje që atë grun, e zez. Nuk e ka thonë për nënqmime dhe diskriminim, po për me përshkru, se ka pas plët njërës tjera. Allah në mund coft që atëherë kur sëmuhemi dhe sprovohemi, të tregohemi durimtar dhe të marim shpërblimin prej Allahut, insha Allahu ta'ala. Allah në kur seft neve, prej smundjeve dhe familjar ton, insha Allahu ta'ala, Allahu din mësëmiri dhe Allahu ta'ala. Qul inna khayra al-anbiya'i Muhammadun wa ajalla man yamshi ala al-kuthbani wa ajalla sahbi rusli sahbu Muhammadin.